Biznesi dhe ekspertët e ekonomisë i kanë kërkuar Partisë Demokratike të bëhet pjesë e reformës administrative territoriale, si garanci për mbarvajtjen, ligjshmërinë dhe qëndrueshmërinë e saj. Pjesëmarrja e Partisë Demokratike në proces është i rëndësishme parësore, sidomos dhënien e garancisë për qëndrueshmërinë dhe vazhdimsinë e sistemit pavarësisht ndryshimeve politike. Të ri konceptohet si një mënyrë dhe instrument për të mundësuar autoritetet lokale për një menaxhim real, efektiv të burimeve ekonomike që ato do të kenë në dispozicion. Opozita duhet të japi dorën e bashkëpunimit kur kemi oferta nga majoranca, qoftë për reformën të administrimit territorial. Në të njëjtin mendim ishte edhe kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, por ai deklaroi se rivendosja e konsensusit është një parim thelpsor. Pa konsensus nuk mund të ketë sukses. Reforma nuk do të ishte as e qëndrueshme, por do të ishte e limituar. Nuk do të ishte as përfshirëse, por do të ishte përjashtuese. Duke folur në tryezën mbi situatën ekonomike në vend, Basha tha se ekonomia është në rënje të lirë, kjo si mungesë politikave nxitëse, barrës së rënd fiskale, por dhe pasigurisë në vend. Në këtë linjë ai ftoi majorancën të ulen në diskutime dhe të analizojnë efektet e paketës fiskale. Dhe nga kjo tryezë i bëj thirrje sot kryeministrit dhe kryetarit të kuvendit të ulen me ne dhe me ju të analizojnë pasojat e paketës fiskale në këto 4 javë, 5 javë para, et me një vështrim vetë kritik, racional, të hedhin hapat për të përmirësuar situatën sa nuk është vonë. Por përveç barrës së rënd fiskale, tashmë biznesi po përballet dhe me një problem tjetër, mungesën e rendit. Në asnjë mënyrë nuk duhet lejojmë që Shqipëria të dalë nga harta e vendeve të sigurta për biznes. Biznesmenët shohim që u hidhet, u vihet tritoli poshtë makinave tyre,